për se e cilin shqiptar, fati më i bardh i Shqipërisë dhe shqiptarve është antarësimin bashkimin europian. Kjo antarësim është bërë një horizonti pamundur nga Edi Rama, organizate e ti kriminale qeveri, grupet kriminale të organizuara në drejtësi dhe institucionet të tjera. Kështu që Shqipëria, miqtë mi, nga viti 2013 gjerësot, ka ecur jo me ritmet e breshkës, por me ritme më të ngadalta se çdo vendi në historinë e Evropës. Në fakt, vetëm 2-3 muaj pas parimit, kaluan 2 vjetë, në dhjetor u tha se do mirë i lajmi, po dhjetor nuk erdi lajmi që pristin shqiptartë. Dhjetor erdi lajmi tjetër, se shtohen kushtet për Shqipërinë pas e të hapen negociatat. Beteja për çel dyrët e Europës është betej e një rëndësie vendimtare për Shqipërinë. Kemi mbetur dhe rrim jashtë, jo se bashkimi Europian nuk ka bërë dhe s'bën përpjekje të jashtëzakonshme, por në krye kemi një qeveri, një kryeministër që nuk ka asnjë interes kombëtar, asnjë interes shoqëror, asnjë interes europian, por vetëm interesa të pasurimit të vet, interesa kriminale.